Kryetarit Partisë Socialiste. Edi Rama, kryetari i forcës kryesore qeverisëse, kërkon një tjetër lloj organizate partie nga kjo që ai thotë se është sot. Për të disatën herë, kryeministri dekurajon të gjithë ata që i kanë syt nga shteti për një vend pune. Organizata socialiste ku i vetmi muhabet është jam në punë, s'jam në punë. Shteti. Hyra unë, po do hy dhe gruaja, po pse hyri gruaja e ti dhe syri gruaja ime, ndërkohë që ku janë vetëpunësuarit? Ku janë ata të cilët nuk janë në nevojë për të marrë një punë në shtet? Punojnë tokën, punojnë në ndërmarje, drejtojnë ndërmarje, janë një biznes të vogël. Një Shqipëri e tërë që jeton përtej zonës ku jeton Shqipëria që ka nevojë për punësim. Ku është kjo Shqipëri? Mungon në shumë organizata socialiste kjo Shqipëri. Qeveria nuk është as magjistar dhe as makina që ka parat e bankës. Edhe nuk kemi në i shpellë floriri që të shkojmë t'i marrim florit e t'i shpërndajmë. Rama legjitimon mungesën e lumturisë në radhët e votuesve socialist me situatën aktuale, por kryeministri tha se kanë arsye të krenohen me votën e tyre, sepse kanë mbështetur reformat që do t'u gëzohen shqiptarët pas 25 viteve. Reformat tona nuk përcaktojnë zgjedhje arshme, përcaktojnë fatin e gjeneratës tjetër. Njësoj si mungesa e reformave në vite përcaktoi fatin e kësaj gjenerate që sot është 25 vjeç. Të gjithë ata që janë votues dhe zgjedhës Partisë Socialiste duhet ndjehen sot as pak lumtur me situatën, por krenar që votuan për t'i hapur rrugë këtij ndryshimi rrënjësor dhe për të kaluar nga një periudhë pa shtet në një fazë të re historike ku Shqipëria të ketë shtetin që shqiptarët meritojnë. Kundështarët sipas kryeministrit po kërkojnë revolucion për të lënë Shqipërinë pa shtet. Që revolucion që mos ketë shtet këtu. Që këtu të vazhdoj rrumpalla. Dhe këtu gara të jetë kush merr më shumë vota, duke lejuar më shumë shkelje, më shumë abuzime dhe duke vazhduar historinë si t'ia hedhim njëri tjetrit. 20 e kusur vite duke ia hedhur njëri tjetrit. Duke qeverisur sikur zbatojmë ligjin dhe duke bërë sikur paguajmë taksa. Dhe duke i trajtuar si budallëin më të mëdhenj në planet, ata që respektojnë ligjin. Pensionistët. Edhe në Gjirokastër, kreu socialist u bëri thirrje strukturave që të kontribuojnë në këtë proces të brendshëm zgjedhor për të rritur cilësinë e forcës politike, sipas tij vetmja që mund të ndërtoj shtetin që u duhet shqiptarëve.